Të paktën sot, pasi e ngarkuara me punë e SBA-ve, Nancy Van Horn shtrydhi cepin e shamis në Facebook-un e ambasadës, duke mbushur edhe njëherë ndoshta për të 100-ën a më shumë besimin se po këtë shtator do kemi arrestime të peshqve të mëdhenj. Edi Rama duhet të dilte, thoshte, jam i pari që do të shkojnë në transparencë pasurie, unë, familja ime, ministrat, deputetët, kryebashkiakët dhe tërë zinxhiri i qeverisës që ka pasuri të dyshimta. Është e përshëndetur nga ne, zonja Van Horn, duhet ta themi që sot, një familjare shembullore që ka zgjedhur të mos shkojë në plazh, por në zyrat e Altin Dumanëve, e ta inkurajoi atë për çka shqiptarët presin nga momenti në moment, arrestimin e Ilir Metës si fillim. Likja po qarkullojnë thëshe theme se ka bler 3 Altin Duman brenda spakut dhe ky Altini që bisedoi dje me të dërguarën e SBA-ve, sikur nuk ka ende forcë ta arrestoj. Ky Altini që presim të dal nga tharku e Edi Ramës, e kishte lidhur dikur besën me jurikim se edhe nëse ka emrin e vetë në një dosje dyshimi, do e hetoj. Pastaj punët precipituan disi çuditshëm. Na doli një organizate e krishterë që për një musliman të devotshëm fali për se vap një apartament. Këtu e pushojmë pak debatin pasi në fshatin ton ka mira vjet që e mbajmë si postulata të shprehjen se dhuratën e pranon edhe mbreti. Nejse, kryeministri duhet frymzuar të prijë i pari në botën demokratike, për ku kemi 34 vjet që jemi nisur, burrat e shtetit dëgjojnë sovranin dhe prinë të parët, jo drejt pasurimit familjar, por drejt altarit të pastërtisë. Jeta me sakrificave për t'ju shmangur kontrollit pasurive të 4 klaneve mafioze ka krijuar klane edhe brenda spakut. Aty ka prokuror të akuzuar jo vetëm për pasuri të mëdha që nuk fshihen dot, por edhe si të lidhur me krimin e organizuar shtetror me vlla Olsin, sekretar Angelin Saliun, Ilirin Fatmirin, investitorët strategjik, inceneratorët dhe orët e vdekurat të secilit armik të shqiptarve. Armisht vriten kudo apo jo, edhe pse ne i njohim dhe i mbajmë në pushtet. Që me këta të merret vetëm drejtësia e ne të mos e vrasim logjikën e shkrimit sotëm, të mbajmë veshët pipës për momentin që po vjen për përplasjet në spak rreth arrestimit të Ilir Metës, edhe të ca dosjeve të familjes kryeministrore. Kemi info se nuk mban më ujë pilafi, se nuk mund të vazhdoj rrugë spak me katër koka, se nuk mund të pranohet që brenda strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, secili klan mafioz të ketë zabitin e vet, se këtej këta janë një me ndër me thënë. Edhe në ato raste kur mafia flet në njëjës, pra për të njëjtin skandale për të njëjtin drejtues të spakut, e keni parë si e printojnë Altin Dumani në 4 kopje dhe e çmontojnë cop-cop. Edhe tek Altini, se cili ka pjesën e vetë, nëse dajaku i Saliut dhe Ilirit nuk ja bën kokën me vrima, babloku pikturon avion që vinë rinas, por jo për arkivole kundra i dutve e kriminelve. Pranda edhe themi për orën e sotme se e ngarkuara me punë e SBA-ve Nancy Van Horn dhe Ilir Meta po sillen rreth 4 Altin Dumanëve. Si do të vënë punët, hajdutët nuk mund gjejnë derman në këtë stan, ku erat e drejtësisë kanë shkullur skenën ku luhej filmi i Kohës së Qepës, pa ikur hajduti vjetër vjen hajduti tjetër.